السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pas 2 ditësh, inshallah taala, do të filloj viti i ri. Ne muslimanët e fillojmë vitin edhe me kalendarin hënor edhe me kalendarin diellor. Kalendari hënor nuk praktikohet vetëm tek muslimanët, por edhe tek shumë popuj të tjerë. Në të kaluarën shumë popuj e fillonin vitin me kalendarin hënor, kinezët, hindut edhe shumë popuj të tjerë. Madje edhe përpara islamit, arabët këtë kalendar, pra kalendarin hënor, e ndiqnin. Sidoqoftë, sot në botë, në përgjithësi, kalendari gregorian praktikohet edhe të gjithë e kuptojnë këtë. Dhe për këtë arsye, çdo popull dhe çdo vend e ka marrë këtë kalendar për programet e tij të vitit. Dhe për këtë arsye, në botë, çdo vit, në çdo vend, me datën 1 janar fillon viti dhe me 31 mbyllet viti. Sidoqoftë, vitet vejnë e vinë. 12 muaj kalojnë, qofshin muajt të kalendarit hënor apo ati diellor që praktikohet. Por njerëzit e botës i përdorin këto festime të fund vitit apo të fillim vitit për çështjet materiale, për lumturitë materiale, të tillët qofshin nga muslimanët, qofshin nga jo muslimanët. Në fillim viti, pra që me 1 janar, njerëzit çfarë nuk bëjnë në vendet perëndimore ose në vendet e zhvilluara, sidomos dhe në botën tjetër, në pjesën tjetër të botës në përgjithësi, në natën e vitit të ri, çfarë nuk bëhet? Deri në
mesnat njerëzit qëndrojnë të zgjuar thjesht për të dëgjuar zhurmën, शराब कबाब के लिए për të hedhur valle, गोया për të bërë ahengje, gosti, të shfrenuar. Dhe kështu që edhe vitin e vjetër e mbyllin me kotësi, edhe vitin e ri e fillojnë me kotësi, की अक्सरियत की pra me gjëra të kota. Shumica e njerëzve tashmë e kanë të verbër syrin shpirtëror. इनकी तो Për këtë arsye, njerëzit në përgjithësi nuk e shohin atë që një besimtar duhet ta shikojë, e shikon edhe duhet ta shikojë. एक मोमिन की शान तो ये Besimtarit i përshtatet që ai jo vetëm që të ruhet nga këto gjëra të kota dhe të tregojë shpërfilljen e tij ndaj këtyre, por edhe të bëj analizën कि उसकी जिंदगी में dhe të mendojë që në jetën e tij ka ardhur një vit dhe kaloi dhe gjatë kësaj periudhe ai çfarë ka bërë dhe çfarë nuk ka bërë. हमने इस साल में Gjatë këtij viti ne çfarë kemi और क्या पाया, fituar dhe çfarë kemi humbur. क्या एक मोमिन Një besimtar këtë analizë duhet ta bëj në këndvështrimin material इस साल में që ai çfarë ka fituar dhe çfarë ka humbur, उसकी दुनियावी हालत में se bota e tij materiale çfarë gjëra të reja ka pasur apo nuk ka pasur, apo të shikojë nga këndvështrimi shpirtëror se çfarë ka fituar edhe çfarë ka humbur. Nëse और अगर दीनी në këndvështrimin shpirtëror dhe fetar ai duhet ta shikojë, atëherë çfarë standardi duhet ta ndjek në mënyrë që të kuptojë se a me të vërteta ka fituar apo ka humbur në një gjë. Ne ahmedianët jemi fatlum që kemi Mesihun e premtuar nga Zoti i Madhrishëm dhe e kemi pranuar atë, i cili जिन्होंने na ka paraqitur अल्लाह ताला और उसकी thelbin e mësimeve të Allahut të Madhrishëm dhe të निकाल कर रख दिया, dërguarit të tij, dhe na ka thënë që ju këtë duhet ta सामने रखो keni si standard. तो तुम्हें पता चलेगा Atëherë ju do të kuptoni se a e keni arritur या पूरा कर qëllimin e jetës suaj apo jo, apo a jeni përpjekur për ta arritur këtë qëllim apo jo. Nëse do ta keni parasysh këtë standard, atëherë do të jeni besimtar të denjë. Këto janë kushte, pra kushtet e bejtit. Nëse do t'i ndiqni këto kushte, atëherë do t'i kuptoni. अपने Atëherë do të kuptoni se në çgjendje është besimi juaj. Ai आपने ka marrë beslidhjen, pra bejtin nga çdo ahmedian, dhe në këtë beslidhje ai ka paraqitur 10 kushte duke na dhënë një kod të jetës जिस पर अमल dhe të cilin इस अमल का हर çdo ditë, çdo javë, çdo muaj dhe çdo vit kemi nevojë të bëjmë analizë. Edhe ai ka pritur këtë gjë nga çdo ahmedian. Kështu që ne nëse mbyllim vitin e vjetër dhe fillojmë vitin e ri duke bërë analizë dhe lutje, से करेंगे, do të përmirësojmë fundin tonë. अपनी आंख को संवारने वाले होंगे। Por nëse edhe ne e fillojmë vitin me urime sipërfaqësore dhe me fjalë materialiste, बातों से नए साल का आगाज करेंगे, atëherë kemi humbur shumë हमने dhe shumë pak kemi fituar, për të mos thënë hiç. या बहुत थोड़ा पाया, Nëse kemi pasur mangësi अगर कमजोरियां रह गई dhe analiza jon nuk na qetëson, हमें तसल्ली नहीं दे रहा या तसल्ली नहीं दिला रहा था, duhet të lutemi. O Allah, le të mos jetë viti i ardhshëm yni si ky që po e lëm pas, रूहानी कमजोरी gjatë të cilit shpirtërisht jemi treguar të dobët. बल्कि हमारा Madje çdo hap yni të jetë në drejtim के लिए उठने वाला
në drejtimin për të fituar pëlqimin e Zotit. Çdo ditë jona të jetë duke kërkuar modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. पर चलने वाला दिन हो। Ditët e netët tona të na kujtojnë beslidhjen që kemi bërë me Hazret Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam. Po, ajo beslidhje që na shtron pyetje, वो अहद जो हमसे ये सवाल करता है a kemi përmbushur premtimin që nuk do të bëjmë shirk? ना करने के अहद को पूरा किया। Nuk është fjala për adhurimin e idhujve apo të trupave qiellor, por sipas thënies së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam bëhet fjalë për atë shirk वो शिर्क që është shirku i dukjes dhe i shtirjes në vepra, दिखावे का शिर्क që është shirku i përfshirjes në dëshirat e ulta, की ख्वाहिशात में मुब्तला होने का शिर्क। namazet tona, agjërimet tona, lëmoshat tona, हमारे सदका, sakrificat tona, bamirësitë tona हमारे खिदमत dhe angazhimet tona në punët e xhamatit, कामों के लिए वक्त देना, a mos janë për të kënaqur dikë tjetër pos Allahut गैरुल्लाह को खुश dhe a mos janë vetëm si fasad për të jetuar në këtë botë? हमारे दिल की Dëshirat tona të fsheta a mos janë ngritur përballë Zotit të Madhërisëm? Duke sqaruar këtë pikë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot: इस तरह फरमाई है, फरमाया Tauhidi nuk është që me gojë të thuash la ilaha illallah कि मुंह से भी e në zemër të ruash 1000 idhuj. दिल में 1000 बुत जमा हों, Kur dikush i jep punës, strategjisë, planifikimit dhe mashtrimit të vet vlerën si ajo që i jepet Zotit, ose mbështetet te ndonjë njeri, या किसी इंसान पर भरोसा रख ose e vlerëson veten ashtu siç duhet vlerësuar Zoti i Madhërisëm, को वो अजमत देता है në të gjitha këto raste, चाहिए në sy të Zotit, सूरतों में ai është idhujtar. के नजदीक बुत परस्त है। Pra, këtë standard सामने रखकर duhet ta kemi parasysh edhe duhet të bëjmë analizën tonë. Pastaj ये सवाल है ne kemi pyetje, na shtrohet pyetja që ky vit झूठ से मुकम्मल a ka qenë viti qelam, a ka qenë i pastër nga gënjeshtra? कायम रहता A kemi qenë të sinqert gjatë vitit të kaluar? ऐसा मौका आने पर Në kohën kur इजहार से ne kemi pasur rrezik që duke mbështetur vërtetësinë do të humnim diçka, इस्लाम ने इसका मया atëherë a e kemi përkrahur të vërtetën apo jo? Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot që njeriu derisa nuk e shkëput veten nga të gjitha dëshirat e nefsit të cilat e pengojnë nga vërtetësia, की तौर पर deri atëherë ai nuk mund të quhet i vërtet. फरमाया Ai thot, बोलने का बड़ा भारी महल मौका वही है koha më e vështirë për të thënë të vërtetën është ajo kur njeriu shikon rrezik për paratë e tij dhe për jetën e tij dhe për nderin e tij. ये सवाल Pastaj një tjetër pyetje që na shtrohet, क्या që हमने अपने आप को a kemi mbajtur larg veten जिनसे nga kuvendet që na lindin dëshira të këqija? Sot për shembull në këtë botë kemi internet, kemi televizor, kemi aty jepen programe, emisione të tilla që shkaktojnë ndjenja të këqija. Ne a i kemi ruajtur veten nga kjo apo jo? Nëse kemi parë filma të këqij, kemi parë pamje të këqija, atëherë ne e kemi shkelur beslidhjen dhe ne किस्म के जना की तरफ ले जाते jemi për të mëshiruar dhe हैं। ये है sepse këto aktivitete na çojnë drejt kurvërisë. Një tjetër pyetje që na shtrohet, që a kemi ruajtur veten që të jemi larg shikimit të keq? क्या क्योंकि Për sa i përket shikimit të keq, kjo porosi është edhe për gratë, edhe për burrat, që
sepse हालात पैदा हो सकते हैं mundësitë e shkeljes ekzistojnë nga të dyja gjinit. Dhe për këtë arsye Zoti i Madhërisëm na ka porositur që ti mbajmë syt फिर सवाल ये है për dhe, poshtë pra. क्या हमने फिस्को फजूर की हर बात Shtrohet pyetja, इस साल में a kemi mbajtur larg gjuhën tonë nga fjalët e këqija dhe fjalët e rënda gjatë këtij viti? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që të shash një besimtar tjetër dhe ti drejtohesh me fjalë të rënda është fisk, pra ligësi. Pra kur bëhen mosmarrveshje, grindje, zakonisht njerëzit drejtohen me fjalë të rënda njëri tjetrit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë se nëse dikush e bën këtë gjë, ai po e bën fisk, pra pa dëgjueshmëri. Pastaj ai tha që tregtarët janë mashtrues. Sahabët i thanë, Hazur, tregtia është e lejuar. Ai tha se tregtarët, po, ata tregtarë që gënjejnë në tregtinë e tyre dhe betohen për t'i ngritur çmimet, janë mashtrues. Po ashtu profeti sallallahu alajhi wasallam tha që ata që nuk falenderojnë Zotin dhe nuk kanë durim, gjithashtu janë fasik, pra të padëgjueshëm. Kështu që kjo është standardi për të qenë larg nga padëgjueshmëria. Shtrohet pyetja që ne a kemi mbajtur veten larg nga çdo padrejtësi apo jo gjatë këtij viti. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që ti marrësh dikujt një pëllëm toke është një padrejtësi shumë e madhe. Ti marrësh dikujt një gur të vogël padrejtësisht është dhunë. Kjo është pra ky është kriteri të cilin ne duhet ta kemi parasysh. Shtrohet pyetja që ne a kemi mbajtur veten larg nga çdo lloj pabesie atrezie, sepse këto të gjitha janë në kushtet e betit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që mos i bëni padrejtësi as atij që ju ka bër, mos e trastoni as atë që ju ka trastuar. Shtrohet pyetja që ne a kemi mbajtur veten larg nga çdo lloj çrregullimi. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se njerëzit më të këqij janë çrregullues, ngatrestar, të cilët me thashetheme, me përgojime tentojnë të ndjellin ngatresat në mesin e njerëzve që duan njëri tjetrin. Njerëzit që janë të bindur, që janë besimtar, që i binden sistemit, ligjit pra, dhe që e zbatojnë çdo porosi të fesë, ngatrestarët tentojnë që t'i fusin në ligësi në mënyra të ndryshme. Ne a kemi qenë larg këtyre veprave gjatë këtij viti? Shtrohet pyetja, ne a kemi ruajtur veten nga çdo lloj ndjenjë rebele gjatë këtij viti? Shtrohet pyetja që ne a kemi mbajtur larg veten nga tundimet e nefsit në botën e sotme ku gjithandej është e përhapur paturpsia, është gjihad që ta ruash veten nga kjo paturpsi. Shtrohet pyetja që ne a kemi falur namazet e 5 vakteve rregullisht gjatë këtij viti apo jo? Sepse për këtë Zoti i Madhërisëm ka porositur në Kuranin famlar në shumë ajete. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që të heqësh dorë, pra të lësh një namaz, kjo e afron njeriu drejt shirkut dhe drejt mohimit. Ne duhet të bëjmë pyetje që pra vetvetes që
a kemi praktikuar tahajjudin gjatë këtij viti, sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që jini të rregullt në namazin e tahajjudit, sepse ai ju mundson që të jeni të sinqert, ai ju mundson afrimin me Zotin. Thot që profeti sallallahu alaihi wasallam thot, shprehia e tahajjudit ju ndalon nga mëkatet dhe ju shpëton edhe nga dobësitë shëndetësore. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes, që ne a i kemi dërguar selavate të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam rregullisht apo jo? Sepse kjo është një ndër porositë e veçanta të profetit të Zotit të Madhërisëm. Dhe gjithashtu kjo është një mjet i pranimit të lutjes. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë se nëse ju do të bëni lutje pa selavate, ato lutjet tuaja pra do të mbeten pezull midis qiellit dhe tokës. Sepse lutjet tuaja nuk kanë ndjekur metodën që ju ka treguar Zoti i Madhërisëm. Prandaj lutjet tona duhet të jenë të shoqëruara me selavatet. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes, që a kemi bërë istighfar rregullisht, a i kemi kërkuar falje e Zotit rregullisht apo jo? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë që ai që i përmbahet istighfarit, që gjithmonë e bën istighfar, pra Zoti i Madhërisëm e liron atë nga çdo lloj ngushtësie dhe krijon rrugë për të që ai të pasurohet dhe i jep risk nga rrugët të cilat ai nuk imagjinon dot. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes, që ne a e kemi lavdruar Zotin gjatë këtij viti siç duhet apo jo? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë që çdo punë që fillon pa lavdërimin e Zotit është e mangët dhe e pa bekuar. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes është që ne a i kemi ruajtur veten për t'i sjell dëm qoftë tanve, qoftë të tjerëve. Gjuha jonë dhe duart tona a kanë qëndruar larg dëmsjelljes? A kemi vepruar me falje dhe tolerim gjatë këtij viti apo jo? Përulësia dhe modestia a kanë qenë vetit tona? Shtrohet pyetja, ne a kemi qenë besnik ndaj Zotit edhe gjatë kamjes, edhe gjatë skamjes? Mos kemi thënë ndonjëherë, o Zot, pse nuk ma pranove lutjen, pse ma fute në këtë vështirësi? Nëse kemi pasur këtë ankesë, atëherë në atë kohë nuk kemi qenë besimtarë. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes, a kemi ruajtur veten që të jemi larg risive, pra bidatëve? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë që risitë dhe bidatët ju çojnë drejt humbjes. Ruhuni nga ato. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes, që ne a i kemi zbatuar apo a jemi përpjekur të zbatojmë porositë e Kuranit dhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam tërësisht apo jo? Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes, që a kemi lënë krenarin dhe mburjen tërësisht apo jo? Apo a jemi përpjekur për ta lënë mburjen dhe krenarin apo jo? Sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë që pas shirkut mëkati më i madh është mburja. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha që mburaveci nuk mund të hyjë në xhenet dhe mburja është që njeriu ta mohojë të vërtetën, të shikojë njerëzit me përbuzje dhe të sillet keq ndaj tyre. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes, që gjatë këtij viti a kemi arritur standardin e lartë të mirësjelljes ndaj të tjerëve? Ne a e kemi përvetësuar butësinë dhe modestinë
dhe ये दुआ किया करते थे, modelin e të varfërve, मुझे मिस्कीनों की हालत çfarë është statusi i të varfërve në sy të profetit sallallahu alaihi wasallam? Ai lutej: "O Allah, më mbaj të varfër, më jep vdekje në gjendje të varfër dhe më ringjall në grupin e të varfërve." और इसकी इज्जत और अजमत कायम करने वाला बनता रहा है। Ne duhet të bëjmë pyetje vetes që ne çdo ditë a jemi përpjekur për ta shfaqur madhështinë e Zotit apo jo? फिर सवाल ये है, Ne shpesh përsëritim betimin që do të japim përparësi besimit mbi botën. A e kemi zbatuar? A kemi përmbushur këtë premtim apo jo? Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes që a jemi përpjekur për të përparuar në dashurinë ndaj Islamit aq shumë sa që t'i japim përparësi edhe pra Islamit mbi pasurinë tonë, mbi nderin tonë dhe mbi fëmijët tanë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që Zoti i Madhërisëm më ka dhënë Islamin dhe Islami është që ju t'i nënshtroheni tërësisht Zotit të Madhërisëm दस्तकश हो जाओ, नमाज कायम करो, dhe të hiqni dorë nga të adhuruarit e tjerë, të falni namazin, pra të lartësoni namazin dhe të jepni zakatin. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes që ne a kemi përparuar në dëmshuri ये सवाल है। ndaj krijesave të Zotit apo jo? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam फायदा पहुंचाने की कोशिश करते रहे। thot që वसल्लम ने फरमाया कि të, तमाम मखलूकात अल्लाह ताला की आयात të gjitha krijesat janë si familje अपनी मखलूकात e Allahut. वो शख्स Prandaj जो उसके अयाल के साथ Allahu i Madhërisëm e do atë njeri i cili ख्याल रखता है। sillet mirë ndaj familjes së tij dhe kujdeset për të. Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes që a kemi bërë lutje dhe a i kemi këshilluar a i kemi porositur fëmijët tanë që ne të और इसमें बढ़ते भी रहेंगे। t'i bindemi Mesiu të premtuar alayhi salatu wassalam në çdo porosi dhe të përparojmë në këtë ताल्लुक अखुवत drejtim. इज्जत तक Një tjetër pyetje që duhet t'i bëjmë vetes është që ne कि बाकी तमाम a e kemi ngritur standardin e vllazërisë dhe bindjes ndaj Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam aq shumë sa që të gjitha lidhjet e kësaj bote dhe të gjitha lidhjet farefisnore të jenë hiq përpara kësaj lidhjes me Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam apo jo? Një tjetër pyetje që duhet i bëjmë vetes që ne a i kemi qëndruar besnik kalifatit Ahmedia apo jo? Edhe a i kemi porositur fëmijët tanë për këtë gjë apo jo? Duhet i bëjmë pyetje vetes që a kemi bërë lutje për kalifin dhe për xhamatin për ditë apo jo? Dhe a i kemi porositur fëmijët tanë që të jenë të lidhur me xhamatin dhe me kalifatin apo jo? अक्सर सवालों के मुस्बत जवाब के साथ Nëse shumica e pyetjeve बावजूद हमने बहुत कुछ पाया। kanë përgjigje pozitive gjatë këtij viti, atëherë pavarësisht se kemi pasur dobësi, ne kemi fituar shumë. Por nëse shumica e pyetjeve kanë përgjigje negative, atëherë është për të shqetësuar. Ne duhet të reflektojmë dhe ne mund ta kompensojmë vetëm në këtë mënyrë që gjatë këtyre neteve मुसम्मम इरादा करें edhe natën e sotme ose edhe natën vijuese që është nata e fundit, edhe të marrim një vendim, të bëjmë një premtim me vendosmëri që और नए साल में nga viti i ardhshëm ज़्यादा से ज़्यादा edhe ti lutemi Zotit që Zoti të na i fal gabimet dhe në vitin e ardhshëm të na mundsoj të fitojmë më shumë edhe të mos jemi nga ata që humbasin dhe ne të jemi ndër ata besimtar të cilët sakrifikojnë çdo gjë për të fituar pëlqimin e Zotit të Madhërisëm dhe qëndrojnë të gatshëm për të bërë një gjë të tillë. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam और एक इश्तिहार किसी
do t'ju paraqes një citat të Hazrat Mesihut premtuesi sallallahu alaihi wasallam, të cilin ai jep porosi antarëve të xhamatit të tij, të cilën këtë citat ai pastaj edhe e kishte botuar si njoftim. Hazrat Mesihut premtuesi sallallahu alaihi wasallam thotë, të gjithë antarët e xhamatit tim që janë të pranishëm këtu, ose ata që janë në vendbanime të tyre, le të dëgjojnë me vëmendje të plot këtë këshill. Qëllimi kryesor për të cilin ata e përqafojnë këtë xhamat dhe krijojnë e forcojnë lidhshmërinë e dyanshme me mua si mësues nxënës shpirtëror, është që ata të arrijnë gradën më të lartë të qëndrimeve e të sjelljeve të mira dhe të devotshmërisë dhe të takvas, dhe asnjë punë e mbrapsht ose sherr ose pandershmëri nuk duhet që tu afrohet atyre. Ata duhet të falin rregullisht 5 namazet e përditshme. Ata nuk duhet të thonë gënjeshtra, e as nuk duhet të marrin njëri në përgoje me thashë theme. Ata nuk duhet të kryen ndonjë pandershmëri, e as nuk duhet që të mendojnë për ndonjë sherr, mizori ose rëmuj apo çrregullim. Ata duhet të shmangen të gjitha llojeve të mëkatit, krimeve, veprave të papëlqyera, pasioneve dhe sjelljeve të pahishme. Ata të bëhen robër zemër pastër e të përulur të Allahut të Madhërisëm, dhe nuk duhet që ndonjë brum helmuese të zërë vend në qenjet e tyre. Simpatia pra dëmshuria ndaj të gjithë njerëzimit duhet të jetë principi i tyre. Të friksohen Allahut të Madhërisëm. Ata të ruajnë gjuhën, duart e mendimet e tyre nga çdo lloj papastërtie, çrregullimi dhe pabesie. Ata të falin rregullisht 5 namaze të përditshme me shumë përkushtim. Të shmangen çdo lloj keqbërësie, shkelje, tradhtie, mitmarrje, kundërvajtje dhe anshmërie. Ata të mos ulen me shoqërues të këqij. Nëse vërtetohet që ndokush që ju shoqëron nuk i respekton urdhrat e Allahut, ose që nuk u jep rëndësi e kujdes të drejtave të njerëzve, ose është njëri mizor e shergji që ka sjellje të këqija dhe që përpiqet të mashtrojë robërit e Allahut të Madhërisëm duke folur fjalë të ndyra, ose duke abuzuar e shpifur për të tjerët, ose që flet padrejtësisht ndaj atij me të cilin ka krijuar beslidhje dhe që tenton të mashtrojë robërit e Allahut të Madhërisëm me shpifje e trillime, atëherë është detyra juaj që ta shkulni këtë të keqe nga mesi juaj dhe të ruheni prej këtij personi, se është i rrezikshëm. Pra, do të thënë edhe ai që duke qëndruar brenda xhamatit flend kundër Mesihut të premtuar selam, duhet të ruheni nga ai dhe nga shoqërimi me të, sepse kjo është shumë e rrezikshme. Kjo nuk do të thotë që të mos bëni tabligh. Patjetër që duhet të bëjmë tabligh të tjerëve, por këtu është fjala për ata njerëz që kanë sjellje hipokrizie, që përhapin fjalë të këqija, që insistojnë të flasin vetëm kundër Hazrat Mesihut të premtuar selam ose kundër xhamatit. Njerëzit e sinqertë e kuptojnë këtë gjë. Ai thot, Mesihut të premtuar selam thot, mos mendoni të sillni dëm i thtarëve të asnjë feje, antarëve të asnjë grupi. Bëhuni mirdashës për të gjithë, por le të mos miqësohen me ju në asnjë mënyrë njerëzit shergjinj, të qoroditur, të pabindur dhe të pamoralshëm, e as të mos banojnë në shtëpitë tuaja, sepse ata mund të bëjnë shkak për pengimin tuaj. Hazrat Mesih premtuesi selam gjithashtu tha, këto janë ato çështje dhe kushte për të cilat ju flas që nga fillimi. Është detyra e çdo antari të xhamatit tim që të punojë e të veprojë sipas këtyre këshillave. Nuk duhet që në bisedat tuaja ju të përdorni fjalë të pahishme, tallje ose përqeshje.
ecni në tokë me zemër të pastër, me karakter të denj dhe me mendime të ndershme. Mbani mend se mbani mend se jo çdo sherr duhet luftuar. Është e nevojshme të keni shprehi për të falur sa më shumë dhe për të qenë zemërgjer ndaj gabimeve të të tjerëve. Dhe silluni me butësi e të jini të përmbajtur ndaj tyre. Nuk duhet të sulmoni askënd në mënyrë të padrejtë dhe nuk duhet t'i nuk duhet të sulmoni askënd në mënyrë të padrejtë dhe juve ju duhet t'i kontrolloni tundimet tuaja. Nëse merrni pjesë në ndonjë diskutim ose bëni ndonjë debat fetar, atëherë shprehini pikpamjet tuaja me fjalë të buta e me sjellje të hijshme. Nëse dikush sillet keq ndaj jush, largohuni menjëherë dhe me mirësjellje prej atij kuvendi. Nëse ju përndjekin, ju shajnë ose thon fjalë të ndyra për ju mos i bëni qendres budallëkut me budallëk. Përndryshe, edhe ju do të jeni njësoj si ata. Zoti i Madhërisëm dëshiron t'ju bëjë një xhamat të tillë që ju të jeni shembull i mirësisë e i vërtetësisë për tërë botën. Andaj, nxitoni ta hiqni atë person nga mesi juaj që është shembull i së keqes, i sherrit, i provokimit dhe i sjelljeve të këqija. Ai që nuk mund të bashkëtojë në xhamatin ton me përulësi, me bamirësi dhe me dëlirësi, me durim, me gjuhë të butë, me zemër të pastër dhe sjellje të mirë, le të ndahet sa më shpejt prej nesh, sepse Zoti ynë nuk dëshiron që një person i tillë të bashkëjetojë me ne. Ai sigurisht do të vdes në mjerim, sepse nuk e ka pranuar rrugën e mirësisë. Prandaj, bëhuni të kujdesshëm, zemër mirë, të përulur e të sinqert. Ju do të njiheni me anë të namazeve tuaja të përditshme dhe me anë të cilësive tuaja morale. Ai që ka farën e likësisë në natyrën e vet nuk do të mund t'i përshtatet kësaj këshille. Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam vijon: duhet që zemrat të keni të pastra nga mashtrimi, duart nga dhuna dhe syt nga ndyrësia, dhe ju të mos keni në veten tuaj asnjë gjë tjetër përveç drejtësisë dhe dëmshurisë ndaj njerëzve. Miqtë e mi që jetojnë këtu afër meje në Kadian, shpresoj që ata do të tregojnë shembullin më të lartë në të gjitha aftësitë e tyre. Nuk dua, thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, nuk dua që ky xhamat në ndonjë kohë të ketë ndonjë njeri që është i dyshimt, ose që mund të akuzohet për sjellje të pahishme, ose që është ngatërestar në natyrë në ndonjë formë, ose që ushqen në vete ndonjë papastërti tjetër. Andaj kemi për obligim që nëse dëgjojmë ndonjë ankesë ndaj një personi i cili shkel obligimet e Zotit me vetëdije, ose që ndron në një kuvend për çeshjesh dhe të pahishëm, ose që ka ndonjë pahishmëri të një natyre tjetër, ai menjëherë duhet larguar nga xhamati ynë. Më pas, Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot: një ar që lëvrohet dhe përgatitet me mundim, në të dalin edhe bim të egra dhe bari keq, të cilat duhen shkullur dhe duhen djegur. Ky është ligji i natyrës dhe xhamati ynë nuk mund të përjashtohet nga ky ligj. Unë e di, thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, unë e di ata që me të vërtet kanë hyrë në xhamatin tim, zemrat e tyre natyrshëm e urrejnë likësinë dhe e duan mirësinë. Dhe unë shpresoj që ata do t'u tregojnë njerëzve të tjerë sjelljen më të mirë të jetës së tyre. Allahu bëft që ne ta zbatojmë këtë këshill dhe këtë porosi të Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe të kalojmë jetën tonë sipas saj, dhe bejtin, pra beslidhen që kemi bërë, ta përmbushim atë. Jeta jonë të kalojë në përputhje me pëlqimin e Zotit të Madhërisëm dhe në përputhje me pritshmëritë që ka pasur Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam ndaj nesh. Ne të paraqesim modelin ton më të mirë para të tjerëve. Zoti i Madhërisëm, i lutemi që Zoti i Madhërisëm të tolerojë dobësitë tona dhe të na bekojë me mirësitë e tij dhe i dhënë sukses xhamatit
të Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, viti i ri të na sjell bekime dhe armikut i dhënë humbje e dështim. Armiku që përparon në intrigat e tij ndaj kundër xhamatit. Në Pakistan Ahmedianët janë të persekutuar. Këtë vit nuk kanë marrë pjesë dot në Gjeltë Salanën e Kadianit. Zoti u dhën qetësi. Gjithashtu Ahmedianët në Algjeri janë të persekutuar. Disa njerëz janë në burgje, disa njerëz janë në burg për shkak të Ahmediatit. Allahu hapt rrugë që të lirimit të tyre. Armiku sa më shumë që po përparon në intrigat, në dhunën, në mizorit e tij, edhe ne kemi nevojë që të shtojmë, që të përparojmë sa më shumë në përpjekjen për ta sjell jetën tonë sipas pëlqimit të Zotit dhe të përparojmë në lutje. Allahu na e mundsoft. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر